Prej shenjave që robi e don Allahun dhul gjelal është që ta pasoj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Me thotë ai sa do të sunë du Allahun. Bedashën Allahut ka simptome, ka shenja. E cilë një prej shenjave është që ti nëse e don Allahun e pason sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E pason të dërguarin Allahut. Qëse Allahu në Kur'an kul in kuntum tuhibbun Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Thuajni nëse ju e doni Allahun dhul xhelal. Fattabi'uni, e jani pas meje. Pas kujt? Pas pejgamberit alaihis salam. Allahu dhul xhelal ju don juve. I dhe ja fal juve gjunat. Dhe Allah ju fal dhe ja fshin gjunat e juve. Alamat, shenjë, për këtë disa predetarë, ka nënë kjo është ajeti i provimit, i sprovës. Ajeti i sprovës. Dhe dhe mu ishti me thonë që unë e du Allah e ti nuk praktikon për islamit sen. Su ishti me thonë unë e du pengamerin alej sratu sam, nuk ja donë sunetin e pengamerit alej sratu wasalam. Le nësi si ja donë, pe lufton edhe sunetin e pengamerit sallallahu alaihi wasalam. Për këtë njëri prej selevë dhe Allah së të dërshën qëtë si e ka ndarë sunetin e pengamerit sallallahu alaihi wasalam. Ka shku me një vend, me një gadishu. Edhe kur ka shku atje ka njës mu falë si pas sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. I ka thonë mos u falë se kanë me të vrahë. Thotë qish këtë ku ashtë të mjenë vdekja duke praktiku sunetin e pejgamberit. Subhanallah. Thotë ku ashtë a e ditë vdesune duke e mbrojt sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Duke praktiku sunetin e pejgamberit alaihi salatu wasallam. Pastaj Allahu Gjallahu Gjallahu Allah s.a. në Kur'an njëjt në ka të regu se aj njeri i cili e hidron për nga meri s.a. aj është në humdje, aj ka dëviju, aj nuk është askun. Për këtë Allahu në Kur'an, wa me njësillahu wa rasulahu, fa ka dhalle dhalalem mubina. E kush këndërshton Allahu Gjallahu Gjallahu dhe të dërguarin e ti, dhe në për nga meri në alejhi s.a.w. aj është largu, larg të vërtetës. Do të thotë se ti nuk e praktikon sunetin e pejgamberit alayhis salam. Nëse ti nuk e don sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ti refuzon dhe kundërshton, ti je larg të vërtetës. Kto janë që Allahu xhallahu xhallahu na ka treguar.